Vrasja e George Floydit një vit më parë në duart e policis u bëshkak për protesta masive në vënd. Reagimi u shtridhe në zyrat e korporatave. Në shenjë solidaritetit, disa nga kompanit më të mdha në dhuruan miliona dolar në fonde për të mbështetur kauzat për drejtësi racore. I did see Pashi kishte një nxitim për kontribute financiare që vinin nga korporatat amerikane e që shkonin të kolegje dhe universitetet historikisht me studenta afro-amerikanë të kërganizatat për drejtësi sociale. Levizia Black Lives Matter, ata kanë bledur me 10 miliona dolar, shumë më shumë se sa janë bledur në 7 vitet e fundit. Në fushën e sportit, komisioneri i futbollit profesionist Amerikanu u kërkoi falje lojtarëve që nuk i kishë dëgjuar më parë shqetësimet e tyre në lidhje me racizmin. Ai foli për një fond prej 250 milion dollarësh për trajtuar këtë çështje gjatë katës së ardhshme. The murder of George Floyd is tragic, painful and unacceptable. Kompania e shitjeve me pakis Walmart u zotua të dhurojë 100 milion dollar për 5 vite për të luftuar racizmin sistematik. Kompania e pijeve fërskuese Pepsi hoqi nga qarkullimi një produkt 132 vjeqartë të saj, lokoja e të cilit kishë imajin e një gruaje afroamerikane. Kompania tha se origina e personajit në logo bazojt e kë një stereotip ratësor duke u angazhuar gjithashtu në një iniciativë 5 vjeqare prej 400 milion dolarës në mbështetje të komunitetit afroamerikan. Por pavarësishve primeve të tila, Amerika ka ende nevojt shërojt, thot Robert Sanders, i Universitetit New Haven. Një nga gjyra që është e vështirë për komunitetin afroamerikan dhe për cilin ata ndjen keq, është se nuk ka pasur kohë për të shëruar. Pra, nga një, një njëri e të mershme, ndërsa filloni fazën e piklimit, shërimit të dëgjita këtyre, duhet të shkosht drejt një tjetra. Si pas dutit hens, për dënimi ish oficerit policisë Minneapolisit si Derek Chauvin muajnë e kaluar, ishte një moment vendimtar. Many Brizat të tër kanë kaluar dhe pa pritur kur që një oficer policie të dënohet për vrasjen e një afroamerikani. Po mendoja proceset gjyqësore lidhur me atë që ndodhi me Rodney King dhe Trayvon Martin. Prisja të njëjtën rezultat, shpallën pa fashëm. Rezultati i ndryshëm këtë herë kishte bënë më shumë me faktin se protestat ndërgjegjësuan jurin deri në atë pikë ku ata dinin më shumë rreth realitetit nëse një oficer policie ka apo jo 100% të drejtë në 100% të rasteve. Zote Sanders thotë se duhet këtë një gjukim të përgjëjsis për oficer të tjerë të policis që ishin pranishëm kur të ishë Floyd. Eksistojnë tre personat të tjerë të cilët mund shojnë në një farë mënyre veprimet të tyre të palishme, si më të të mershme, nërsa ndimonin dhe mbështesnin vrasjen që ata përshiknin po me sute tyre, nërsa bashkë qytetarët u luteshin që të bepronin për të ndaluar. Dërko këta punojnës policie janë në pritit të gjyshit në tyre. Kohë të fundit, prokurori përgjithë shë Mary Gardland nisi jetimet të gjërat të departamenteve të policisë në dy qytete amerikane, përfshirë dhe atë të kodë digjës të të flojit. Në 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 dhe shpresoj që të filloj një jetim civil ndaj policisë Minneapolisit dhe një jetim civil ndaj policisë Louisville, aty ku uvra Briona Taylor. Êshtë një filim, një zgjidhje, por të pak një filim drejtë rrugës e gjetjes e një zgjidhje në sistemin e drejtsis. Demokratët e dhomës përfajsues dhe miratuan aktin e drejtsis në fushën e zbatimit e ligjit të cilit i vunë emrin e George Floydit për e kligjës në nëndë ku vizoj imunitetin që gëzojnë oficerit e policis në e padive civile, si dhe kryimin e një registri kontar të shkelive të kryera nga ana e policis. Por ligji për balet me pengesa në senat, ku Republikani Tim Scott ka prezentuar një variant ligjor të timbi bi reformën në polici dhe po negocion me demokratët në këtë dhomë të kongresit të ndarë në mënyrë të barabartë me spalve.